Partizani bën detyrën ndaj Oriku duke fituar pastër 2-0 në ndeshjen e kthimit në kupë dhe avancuar më tej. Mjaftuan nga një gol në secilën pjesë që të besuarit e Kolelës të merrnin fitoren që jep kualifikimin në sfidën që u luajt në Elbasan Arena. Vendosën golat e Menisht dhe të zakonshmit Skuka, në një ndeshje ku italianit të kuqve pat bërë shumë ndryshime në formacion, duke lënë një pjesë të titullarëve pushime ose aktivizuar në pjesën e dytë. Në turën e ardhshëm, kryesuesit e kampionatit do të kenë përballë skuadrën e kategorisë së parë, Korabin. Ndërkohë avancojnë më tej edhe pretendentët e tjerë, me Tiranën që u ka mjaftuar dhe barazimin ndaj Vereçikut, dhe tani do të ketë përballë ekipin e Lushnjës. Vllaznia me Flamurtarin shkuan në shtesë pas dy takimesh, por në fund festojnë Shkodranët, të cilët në turën e ardhshëm do të sfidojnë Mbylisin. Edhe Kuksi kalon pa probleme Laburin, duke peshkuar në vijim skuadrën e Apollonisë, që vjen nga një kategori më poshtë. Në çiftet e tjera spikasin duelet Dinamo Kastrioti, Tomori me Laçin, Skënderbeu me Egnatian dhe Erzeni me Teutën. Turi i dytë do të luhet në datat 18 janar dhe më një shkurt. Kupa e Shqipërisë është kompeticioni i dytë për ngarancie në vendin tonë, pas atij të kampionatit, dhe skuadra që fiton trofeun merr të drejtën e pjesëmarrjes sezonit të ardhshëm në Kupat e Evropës.